Kjo kryon 100 probleme të llojeve të ndryshme. Fjala vjen një libër i përkthyer i letërsisë botënore, ndonjë bestseller, edhe përkthehet në Tiranë, edhe nëse ka ndryshuar diçka në atë standard, a quhet i përkthyer edhe për Kosovën apo jo? Librat që i shkruan në Kosovë, menjëherë një treg shumë më të ngushtë krijojnë, se mandej nuk do të tregtohen nëpër Tiranë, se do të thonë është gjuhë tjetër. Me atë përfundimisht, me atë lloj zgjidhje, përfundimisht i ke dhënë orientim dy pjesëve që secili më ndjek fatin e vet. Edhe politik, jo vetë gjuhësor. E nuk është rruga që duhet më ndjek, as nuk është rruga që synohet prej kujt më ndjek, kështu me thënë seriozisht.